Lidhja demokratike e Kosovës është duke punuar me subjekte tjera politike për sigurimin e numrave për mosbesim ndaj qeverisë Kosovës, por nuk ka bërë të ditur se edhe sa vota i nevojitën për të paraqitur mocionin para kuvendit. Kjo është bërë ditur nga nënkryetari i LDK-s Agim Veliu, pas mbledhjes së kësaj partije me kryetarët e degëve të LDK-s, ku nën kryesimin e kryetarit Isa Mustafa u diskutua për dialogun me Serbinë dhe çështje tjera me interes të Kosovës. Duke folur rreth kërkesës për zgjedhje të parakoshme në Kosovë, Veliu tha se në takim është biseduar edhe për zgjedhjet e parakoshme, të cilat sipas LDK-s nuk janë larg. Kështu që ne po punojmë në dy drejtime, edhe me strukturat tona të Lidhjes Demokratike gjithandaj Kosovës, po edhe me grupin e deputetëve, në mënyrë që të shkojmë ka mbledhja e Këshillit të Përgjithshëm, në të cilën mbledhje Lidhja Demokratike dhe ta ketë qëndrimin definitiv dhe formësimin e qëndrimit përsa i takon dialogut edhe çështjeve që e thash që janë me interes për Kosovën. Si pas ti, LDK është duke punuar me subjekte tjera politike, përfshirë edhe deputet nga koalicioni qeverisës për sigurimin e votave për rrëzimin e qeverisë Haradinaj, por nuk bëri të ditur se edhe sa vota i nevojitën për të kërkuar mocion mosbesimi në kuvend. Ne po punojmë edhe me subjekte tjera politike që të bëjmë numrat për rrëzimin e kësaj qeverie, sepse sa ma shpejt që kjo qeveri të bije është ma mirë për Kosovën, për arsye se si pas nesh, kjo qeveri e ka humbë legitimitetin e qytetarëve të Kosovës edhe sigurisht në një proces të ri të arshëm, institucionet e Kosovës duhet të kenë legitimitetin për të marrë me temat e rëndësishme dhe me temat që janë vitale për qytetarët e Kosovës. Po sigurisht ditëve tashme ne do t'ju informojmë më saktësisht. Ndryshe, LDK-ja dhe më herët të shprehur për zgjedhjet të parakoshme në Kosovë, pasi si pas kësaj partije, qeverisja aktuale nuk është duke qeverisur mirë me vendin dhe ka humbur besimin e qytetarve.